Në ditën e fundit të punimeve, Kuvendi miratoi ndryshimet në ligj për të lejuar importimin e gjakut në shërbim të urgjencave, por dhe të sëmurëve talasemik. Projekt ligjin për procedurat e privatizimit të banesave të ndërtuara apo të blera nga enti kombëtar i banesave, ndryshimet në agjencinë e trajtimit të kredive, projekt ligji për faljen e kamat vonesave për sigurimet e detyrueshme shoqërore të papaguara, si dhe ai për sigurimet shoqërore suplementare të ushtarakëve të forcave të armatosura ku fal propozimit të deputetit Dedja, respektohet piramida e gradave, por dhe shtohet pensioni për të prekurit nga reformat e viteve 92-98. Me gjithë mungutin për të mbyllur çështjet e mbetura pe izull, parlamenti nuk mundi të diskutojë raportin përfundimtar të komisionit parlamentar për çështjet zgjedhore, ndërsa hetimet për përdorimin e fondeve të grumbulluara nga taksa Majko i mbeten legjislaturës së ardhshme sipas iniciatorit Predzogaj. Mbyllet kështu legjislatura e 16 e kuvendit, ku numërohen 600 ligje, 190 vendime të miratuara, 100 interpelanca dhe debate dhe 180 seanca pyetjesh të zhvilluara. Konsensus i majorancës opozit për çështjet e rëndësishme kombëtare dhe ndërkombëtare ka qenë tipar kryesor i vendimarrjes së parlamentit. Me rastin e shpërndarjes së parlamentit, deputetët kanë pozuar bashkë në të ashtu quajturën foto familjare, ku mungonin ashtu si dhe në fillim të punimeve pas zgjedhjeve parlamentare 2001, vëllezrit opozitar të Sëmajtës.